Prokuroria nuk ndryshon qëndrim ndaj gardistëve të akuzuar për vrasjen e demonstruesve të 21 janarit. Në gjykatën e apelit, organi i akuzës kërkoi 23 vjet heqje lirie për komandantin e gardës Andrea Prendin dhe 25 vjet për Agim Lupën, por rreth 4 orë palët debatuan në seancë para trupit gjykues. Sipas akuzës, dy drejtuesit e gardës pas ditën e 21 janarit qëlluan me armë zjarri në drejtim të protestuesve nga oborri ndërtesës së kryeministrisë. Si pasoj e këtyre të shtënave, si pas prokurisë, Prendi ka vrarë demonstruesin Faik Myrta, ndërsa gardisti Lupo ka ekzekutuar Ziver Vejizin, Heguran Dedën dhe ka plagosur 3 personat të tjerë. Për prokurorin, dytë pandeorit kanë konsumuar akuzën e vrasjes me dashje dhe nuk preferuan të paraqiten në sallën e gjyqit, duke hedhë dyshime për largimin e tyre nga Shqipëria, por kjo nuk është konfirmuar ende nga policia dhe as prokuroria. Ndërkohë avokatët mbrojtës kundërshtuan pretendimet e prokurorisë duke kërkuar të lihen në fuqi vendimi i gjykatës së shkallës së parë në Tiranë që shpallit pafajshëm Prendin dhe Lupën. Gjykata pasi dëgjoi palët dhe parashtroi rreth 12 pyetje për prokurorët, ndërprerë seancën për të shprehur me vendim pas ditën e së mërkurës në ora 15:30.